sot kemi 22 persona që vijojnë të marrin shërbim shëndetësor në spital, nga cilët 16 në Tiranë, 3 në Durrës dhe 3 jashtë vendit. Gjendja e atyre që vazhdojnë të kurohen në spitalet tona është stabil dhe gatishmëria për të spostuar këdo qoftë që do ketë nevojë për një ndërhyrje të superspitalizuar është e plot. Ministria ka siguruar që në moment kur mund të duhet një transferim jashtë, kjo të mund të ndodhë pas një vënes. Përsa i përket strehimit përkohshëm, sot që flasim, ka përzyer numrin e 4.000 personave të strehuar në hotele, ndërkohë që 254 janë palestra dhe shifra për afër të atyre që janë në çadra, por këtu tek pjesa e çadrave vazhdon intensivisht puna për të garantuar çadra me standarde, çadra dimërore me standarde dhe jo ato çadrat e momentit parë të emergjencës. Kemi 6523 persona, por është një shifër që vazhdon të përditësohet orë pas ore. Në qendra sociale 395 persona, dhe ndërkohë informacioni i fundit lidhur me personat që janë spostuar në Kosovë është 783. Unë do kërkoja që me pa tjetër si pas agendës PESA dhe dikush tjetër nga shtabi kryesor, nga komiteti i emergjencës, Ogerta, të shkonin në kampin për katës në Kosovë për të bërë një vizit atje dhe për diskutuar dhe folur me ta, duke ju ofruar që të kthehen dhe që të akomodohen në hotel. Jemi në total, sepse ka edhe një grup rreth 436 persona që janë të regjistruar në regjistrin e shtabit qendror të emergjencës që janë strehë të ndryshme. Pra në total sot që flasim, jemi në 12.366 persona që janë gjithë bashkë në këtë infrastrukturë emergjencë. Ajo që është rëndësishme, po ashtu është që të gjithë janë të, këta që janë këtu, të gjithë janë të garantuar përse përket ushqimit, veshjeve, ndërkohë që pa tjetër ka ato tjerë që ende nuk janë sistemuar dhe për këtë do lutesha që të treja shtabet që janë ngritur specifikisht për Durrësin, Tiranën dhe Lezhën të bëjnë maksimumin që përfundoj për gjithë kjo përfshirje në infrastrukturën e akomodimit
përkohshëm. Objektet arsimore me dëme të rënda, pra aktualisht papërdorshme, janë 31. Institucionet shëndetësore me dëme të konsiderueshme që vazhdojnë, por janë 21. Dhe tani që flasim, inspektimi i objekteve ka rritur shifra goxha domethënëse, 4.151 objekte të inspektuara në Durrës, nga të cilat 1.735 janë aktualisht të pabanueshme, por vetëm 59 janë për të prishur. Në këtë drejtim, unë do t'i kërkoja këmbëngulësisht zëvendës ministrit të mos punohemi. Pra, prishjet duhet të bëhen non-stop. Të bjete që janë për të prishur, nuk ka si që për të menduar edhe për të filozofuar, bëhet inventari i familjeve që janë pronarë në këto shtëpi, dhe bëhet prishja.